Menjëherë pas çlirimit saksisht në vitin 1946 u krijua për herë të parë klubi i futbollit Partizani, skuadër që pas skemës asaj kohe përkiste Ministrisë së Mbrojtjes. Ndosë me një histori më të shkurtër se rivali e saj Tirana, ndër vite me fanellën e kuqe të kryeqytetasve ka luajtur emrat më të mëdhej të futbollit shqiptar si Refik Resmia, Panajot Pano e Loro Boriçi, për të vazhduar me emra më të rinj si Perlat Musa, Ilir Lame, Ocelli Ametaj, Ylli Sheu, Selman Sarova, Sokol Kushta, Iglitara apo Rion Bogdani. Të gjithë këta plotësojnë vitrinën e artë të Partizanit me 15 tituj kampion, 15 kupa të Shqipërisë, 2 superkupa dhe një kupë ballkanike. Ardhja e demokracisë solli uljet e ngritjet e shpejta të këtij emri të madh të futbollit shqiptar. Në fillimin e viteve 90 ishin donatorët italianë që e sponsorizuan deri në sezonin 99-2000, ku Albert Gjani fitoi në atë kohë gjyqin për të marrë klubin Partizani e për ta shndruar atë në një shoqëri aksionere. Ishte pikërisht ky sezoni kur për herë të parë kjo skuadër regjistroi renditjen më të dobët në histori. Vendin e 14 që solli dhe rënien nga kategoria. Investimet e këtij presidenti me një grup lojtarësh brazilian e rikthyen Partizanin një vit më pas në Superligë. Por gjatë gjithë kësaj periudhe deri në vitin 2009, kjo skuadër fitoi vetëm një herë Kupën e Shqipërisë në vitin 2004 e u rendit në vendin e dytë të sezonit 2008. Një vit më pas Partizani ra sërish nga kategoria për të mos u ngjitur më. Nga viti 2009 deri në ditët e sot me ky emër militon në vendin e fundit të kategorisë së parë. Vetëm matematika nuk e lejon atë të sigurojë rënien për në kategorinë e dytë, pasi në 21 ndeshje të këtij sezoni Partizani ka 14 humbje, 3 barazime dhe vetëm 4 fitore. Rezultate që rendisin në vendin e 16 të kategorisë së parë me vetëm 15 pikë. Arsyeja, problemet e shumta financiare të presidentit Gjani, ku lojtarët që prej rreth 3 vitesh nuk marrin asnjë pagë. Emri Partizanit po lakohet gjithnjë më shumë në gjykatë më shumë se në botën e futbollit. Nga një anë Albert Gjani vazhdon mosmarrveshjet me ish-ortaku Parolaçi, i cili nga ana e tij ka bërë një padi në gjykatë, së cilës i është shtuar edhe padia bashkëshortes së Albert Gjanit për parregullsitë e ndarjes së aksioneve. Një mishmash akuzash të cilat konkludojnë me atë të Ministrisë së Mbrojtjes, e cila nëpërmjet një tjetër padie kërkon rikthimin e emrit Partizani dhe stemës së kësaj skuadre për të shpëtuar çdo mund. Ndërkohë kampionati e vitit kalon. Klubi Partizani tashmë është ish klubi, pasi toga i është kryer pronarëve, ndërsa një grup fëmijësh apo lojtarësh të Partizanit vazhdojnë të mbahen nga pasioni Neptun Bajkos e Hasan Likës, trajnerë drejtor vullnetar të këtij klubi. Emrat e fundit e të vetëm të mbetur ende të njohur të një prej skuadrave ikon të futbollit shqiptar, i cili kështu me spenve të kodrave të liçenit mbi jeton këtë ditë, por edhe për sa, ndoshta edhe për shumë pak. Më pas do të na mbetet të themi se dikur kishim edhe ne një skuadër si një pjesë e vendeve lindore të quajtur Partizani. E brezave na mbetet i themi na ishte një herë Partizani.